Ministria e Bujqësisë thot se situata sa i takon gripit të shpendëve në vend është nën monitorim dhe kontroll nga zinxhiri institucional për zbulimin dhe kufizimin e hershëm të përhapjes së virusit H5N1. Ministria bën me dije se përgjatë fundjavës grupe me 7 veterinerë janë angazhuar në teren sipas përcaktimeve të perimetrit të zonës së mbrojtjes dhe mikqyrjes për inventarizimin dhe monitorimin klinik të 2304 fermave, në të cilat mbarështoheshin 96.900 shpend të kategorive dhe llojeve të ndryshme. Pas shpalljes së alertit, në mjediset e hapura dhe në tregjet e kafshëve të gjalla, si dhe në zonën e konfirmuar pozitive, janë marrë kampione për t'i analizuar në institucionin e sigurisë ushqimore dhe veterinarisë. Gjatë fundjavës janë analizuar 90 mostra të cilat kanë rezultuar negative. Ministria e Bujqësisë ka deklaruar se po bashkëpunon me Institutin e Shëndetit Publik, i cili po kryen një survejancë të përforcuar për infeksionet respiratore në zonën e fermës së prekur nga sëmundja, përkatësisht për zbulimin në kohë dhe marrjen e masave kundër virusit H5N1. Sakaq ministria njofton se masat kufizuese dhe parandaluese do të jenë në fuqi deri në përfundimin e afatit të karantinës.